Edhe ato kanë arritur të rezistojnë dhe ne patëm e kemi folur disa herë në fillim të vitit kaluar sidomos që mundet që kolcetrat të largohen nga Shqipëria. Për fat janë përshtatur me kërkesat e tregut italian sidomos dhe kanë mbijetuar. Kjo është gjë e mirë sepse janë lart 20 apo 22.000 të ri që janë punësuar në kolcetrat. Ndërkohë një pak të mirë ofrojnë dhe shumë mirë bëjnë që ofrojnë. Ja ku kemi pikërisht këtu, ndërmarrjet me fitim dyshifror, faleminderit regjisë. Shikojmë çfarë fitimi të lartë kanë koncesionet. Ende janë në koncesionet shumë të larta. Kompanitë e ndërtimit që tham kanë një fitim gjithashtu të lartë, por rrogat nuk i kanë rritur. Ende të ulta. Teknologjia e informacionit i ka rrogat shumë të mira. 21 deri në 24%. 1500 euro deri në 2000 euro si mesatare për një kodist që punësohet pranë në teknologjisë informacionit. Bankat rrogat më të mira për shkak të asaj që e tham që e përmendëm, kemi gjithashtu dhe prodhuesit e tregtuesit e energjisë kanë dhe ata rroga shumë të shëndetshme në kuptimin shumë të rëndësishëm për tregun. Kështu që për qytetarët ku mund të shikohet mundësia që të punësohen, janë prakë këtyre. Për kompanitë e ndërtimit i bëjmë dhe një thirrje, ndoshta një thirrje që kur nuk është keq t'ia u bëjmë, të shikojnë pagat e punojësve të tyre, sepse dakord, tjetër edhe vetë edhe përmendëm me shumë të drejtë që niveli i kualifikimit profesional të natyrës së tyre nuk është më i lartë. Por ama, përfitimin që këto kompani kanë është mirë që të paktën me 5 ose 10% t'ia urisin këtyre punojësve. Rrezikojnë shumë, lodhen shumë, janë vërtet nga familjet më halëgjesha të punësuar në këto kompani ndërtimi. Kështu që në të rësi mund të themi që rrogat janë rritur, jo aq mjaftueshëm sa qytetarët të ndjejnë atë peshën e rëndë të inflacionit dhe të shtrëngimit të çmimeve në shumë drejtime dhe ta përballojnë sa duhet, janë rritur, por e ardhmja për 2024 është që duhet të vijojnë tirisin. Të shikojmë se si do veprojnë sepse tek e fundit është kërkesë ofertë i lirë. Por në rast se duan realisht të qëndrojnë në treg, se s'bën duhet të kenë një 5-10%. Nëse duan që të kenë forcë punëtore, sepse kanë emigruar të shumtë. Është e para dhe detyra, do në sfida më e madhe që ato po kalojnë. Sidomos kompanitë tonë prodhuese, sepse ato kanë nevojë për shumë fuqi punëtore. Sepse të flasësh për një kompani të teknologjisë e informacionit, ajo edhe me 15, edhe me 20 inxhiniera elektronik apo inxhiniera të teknologjisë e informacionit që dalin tani kualifikohen të fundit, i ka aty dhe edhe mund t'i mbajë edhe me rroga shumë të forta. Një e veçantë e zhvillimeve të 2023-shit nuk e kemi pasqyruar këtu, është sektori i turizmit, sidomos i agjensive turistike. Edhe ato e kanë rritur ndjeshëm rrogën dhe për çdo të ri të re që di gjuhë të huaja, sepse gjëja kryesore që ata kërkojnë agjensitë turistike është të dish të flasësh, komunikosh lirshëm në. Mëse shumë janë pozicione që kanë bënë me shërbimin. Gjermanisht dhe atje është gjithashtu një sektor që do ketë të ardhme. Ne e dim që 30-40% do në arritën turistët vizitorët e huaj për këtë vit. Prandaj, edhe të rritë sidomos, ata që nuk duan të lënë vendin, drejt zanateve, hoteleri, turizmit edhe jo vetëm. Pikërisht, ne kemi shkollat mesme të profesionale dhe ato e trajtojnë pikërisht këtë që the hoteleri, turizmin edhe gastronomin brënda këti zanati, është mirë që ta mendojnë, sepse një shef guzhine, unë kam pare edhe 21 vjeçar, të merë sot 2.000-2.500 euro, edhe ma dje mund të punoj edhe në një restorant të dytë, jo vetëm ke i pari.